sot i janë privuar nga jeta 8 zyrtar policor, 2 për tyre femra dhe një pjestari komunitetit sërp. Kur e tha këtë, krye prokurori Aleksandër Lumezi mbase në mendje e pati privimin nga liria. Kjo nga se bëhet fjalë për arrestimin e 8 zyrtarëve policor në një aksion pas zbardhjes së disa veprave penale të kryera nga ta. Për veprën penale të keshpërdorimit dhe autorizimeve, e cila është dënueshme nga 1 deri në 8 vite burg, për keshfrajtimin gjatë ushtrimit të detyrës zyrtare dhe autorizimeve të tyre, për veprën penale të ushtrimit të ndikimit, për veprën penale të lëndimit lek trupor, për shitblerjen, posedimin dhe shpërdorjen e substancave narkotike. Deri këto është arritur pas një hetimi rreth 1 vjeçar. Dhe në bazë të informacioneve të cilat i kemi marrë nga përgjimet, kemi ardhur në përfundim se duhet të zhvillohen hetimet edhe për disa persona me qëllim që të vërtetohet përgjegjësia e tyre penale për veprimet të cilat i kanë ndërmarrë në mënyrë të kundërshtme. Lumezi tha se do të bëhet përpjekje që të sigurohen qytetarët nga ndjekja dhe hetimet e paligjshme. Ndërkaq, me urdhër të gjykatës janë bastisur edhe disa lokacione të personave zyrtar, ku janë konfiskuar telefona, një veturë e disa dokumente e raporte zyrtare.